Detyrat e punës janë si në vijim. Hëllash, he? Ibrahim Vorri, sigurim. Citrusi i Vranidollit, pastrim. Eh, këta dy, sa ma larg. Ata dy refugjat me atë gomonën e kuqe. Eh, këta dy i qesëm te vizat. Vija e kuqe në agentur. Ty. Që s'te ka prek më orsin me dorë. Agentur. Ma, o, Xhemal, paç pak Allah. Ima, a mu go, a e niva një kukuvajk të klithi? Ja, veç, veç mu pas ka go. Qështu, Ema? A të kujtohet nja 3 muj dit nuk patëm punë. Shel, ja nishim mu ankojshim. Hë, Xhemal, nuk po kem, hajde qile pak, hajde naj punë, le gjallnojmë. E qeli Xhemali, e hapi këtu krejt, për krejt, për këta. Edhe ja nisën këta më më qitë qikarme. Jo s'po kim, jo valla ti Xhemal për na je buken me gluten, po majet ftyra, për një me a, jo valla e rrugën kush për na pagun, pse s'po më shtin mu në agentur, pse s'po më qi po ti që pe pe, për një me a. S'mo po s'po durohen, ja, tash ndryshe ko me konë, që dojnë me punu, se që s'dojnë me punu, unë e këtë sallë, qështu qysh është, se për që po jes pa punë, unë me met pa punë. Ta marrë ta kthej në sallë dasma, vrap, e thirri mobile dekor.